Interesimi është rritë shumë. Mirë. Po më kallzon, sa vajza? Pa i dy pista janë të sigurta, mhm. edhe disa tjera jam tu i ofru. Buqe, ma shumë. Ka shumë çika me probleme, mhm. që kanë varfni, borxhe, probleme me familje. Po më intereson me ditë kur kom me nis për Holandë. E, pse e ka gutësh që ka shumë? Se s'jam tu mujtë mo, gjendja në shpi është bo katastrofë. E një me buqa a u shku naj vajzë tjetër atje. Po. Po të paralajmëroj për herë të fundit. Nëse motrës tem i ka ndodhë diçka, kom me i gjetë të tonë. Mos i beso kujdo. E, pse po ma thu këtë sen? Sepse bota nuk është qysh po ta shesin. E sidomos kur dikush të premton pare të lehta. Veç po tregoj çka kisha dasht dikush me ia thonë motrës tem. Emanuel, ti gjithmonë flet shpejt, si mu tu diçka. Qysh po shkojnë punët e Mirë, lëvizje ka, po spanjolli nuk është diçka i kënaqshëm. Çka po don ma saksisht? Hakmarrje. Hakmarrja është sen i shtrejt. Pare ka. E, tash, po më pëlqen muhabeti. Shko këtu nesër, Merre përgjigjen që ti je tu e kërku. E nëse është kurth? Shpresoj që ki me ditë me dalë i gjallë. U qëraj. Ai, edhe te marrë vorë. Leje se veç fëmijë është. Ka njerë fëmija din me ta djegë ma shumë se i madhi. Ju dy po më kërcënoni a? Jo, jo, veç jena tu të mësu qysh funksionon bota. Bota ju. E, si mol, kujdes qysh fol. Kush pja fillon pjuve? Unë, kontaktet për jashtë janë tu ecë shumë mirë, mm. edhe ato lëvizje që i kena për Holandë janë gati. Policia ka nis me lëviz nga pak. Para shumë vjetëve, e kum pas një njeri shumë të afërt. Hajke me mu, keshke me mu. E parameno glupi, ça boni? Ne që unë jam budallë. Me mshefi Agron paret ai, po sot, kërkush nuk e din ku e ka vorrin ai. A të kanë tregu te kush ke me fjetë, ku ke me punu, kush ty të pret atje? Po, po, amo, jo krejt. Hej, boll ma. Unë po të foli si njeri. Mos u nis, pa i ditë krejt gjanat.